Cili mendoni se është shkaku? Keni dëgjuar ndonjë? Shkaku? Shkaku mos gjendja ekonomike, kjo që ndron. Tjetër s'ka. Po i marrin jetën njëri tjetër. Po. I keni dëgjuar ngjarjet e fundit? Kemi ngjuar për ditë. Për ditë. Ngjarje. To janë. To janë, s'kam tjetër më. Ju vjen keq? Keq na vjen. Po ju vet një rast të tilla? Jo, s'kam. Punoj për 5 lekë me familjen time. Sa të kemë hoj, më në për sot, në esë e kismet. Punoni çdo ditë? Po, çdo ditë. Sa vjeç je? 65 vjeç. Është e vështirë jeta në Shqipëri? Vallah, në fshat, po një herë. Në cilin fshat jetoni? Fshatin Trajthit Matit. Cila është vështirësia më e madhe në fshatin tuaj? Vështirësia, ujë, to mjell, njel tokën nuk e smer prodhime gjë, nga ujti, nga borime s'ka. Nuk ka ujë? Jo, këto janë. O si e dilim? Si e dilim, shtu mo, ku shka në borim, me bëjt ujë me shpinë. A koma mbani ujë me shpinë? Që bëj, kjo verë si ka qenë, shtu mo është. Ka qenë një verë shumë e thatë? Jo, shumë e thatë. Të janë, me të mirë. Mirat për ju.